Se ka mas lejen. Ja kishim pas marr një javë më herë, do të thonë lejen. Armand ju të tregon atë. Është atë shumë. Ne sim të bëjmë një gjë këtu me VIP. Si VIP ku do të bëj. Është tri po të kafe të formata. Ultra all inclusive. Armand më na ndoqë trasë ogon te për fani, do të thonë që shkar deri në Podujev. Diça me ditë. Isha tu vonu për prova, do të thonë edhe shkova aty te xhami i Allahut ku janë këta taksistat edhe i them taksistit aty. Hajde nisim me menjarë, ta shpoj paguj edhe për këta, do me thonë që s'janë. Pra ta që s'janë. Pra ta që s'janë, ta shpoj ta paguj në veç nisim e. Mbi këtë 8 euro me pagu në total. Pse 2 euro është për person, a? Po, 2 euro është për person. Pak para se me mërrit e kthesa batlavës, policia, edhe do me thonë veç a bënën se ka shpejt, veç a bënën me shajt dhe me knallu këto edhe kur ka bo, o bre, bip, nona, se ka mas lejen. Ja këshim pas marrë një avë ma herë, do me thonë lejen. Ose një legale. Në shkini në kojnë? Ose me unalë. Në vend që ne mi thonë këty, në hajde në merëm në qëtë jëmë të këthesa batlavës 10 minuta para se me mërë atje, u qova thira taksi prej Prishtinës, me ardhë me marrë taksi prej Prishtinës, aty, edhe me shkëndëri. Qështë në zërë është? I ri, atë në... Pa përvojë. Pa përvojë. Për sa vjen taksi të ullë me ongë një drejkë për e sërën. Vazhdo në storja, vazhdo në storja. Edhe ta shti, po ma bën taksi për 15 minuta, tha vi, edhe mu po më vetin këta aktor për sa vjen, dhe ati u thash 15 minuta, të më se logaritë edhe këtë. Edhe dere sot më rinë tani. 25 euro, qaj taksi më ka kushtu. Edhe kur ardhë Armendi, në qaki, Armend Qaubu, tha, o, tha, qëtë, tha, me një taksi, zdi qka, tha, më bosh kërë, tha, rruga, të rëtë dhja, rëtë dhja, rëtë dhja, na, qysh, na, i kemi dy kere që dhëtëm për i Prishtinës. O, do shme thonë, jem pakar, po vi me juve. A ma zisha me vë nuk ta realisht së në kesh pak smutë dhe me i tate mjeku i thash nisë në jo pa mu se vi me kësi taksit të... Zuk, ty po besoj së të kara se ti ki i veturën tone, nuk të kara me taksit, a të kara në veturë tone ty na i qizi super hargjimi. Jo, që të qëto do shla me lidhë, në zakonisht natën dhe unë se kam shumë za natë me vëzit shpejt, as i pit, as i qpit. Edhe një pinatëve të është dola për klavit, që të të këtu i rrethi nalt, që i thënë rrethi i smetit. Edhe ka dole, se s'kisha edhe me dosë kisha ka me vëzit shpetë, ishin dole me kjo ko para një 4-5 vjetë në ashtë ta ko. Me fry ato punë? Me fry, po, se ta s'të janë të fry, dishka, për mdo këtë s'kanë, së di, së të bomo. Je, kanë musha herë, po, kanë morë, ta s'të të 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 Po, po, këm pija. Qatë punë e kjemë. E rejë që se pak s'ke. Edhe vrype i dulë, që di so promila i dulë, bëja gishëm. Jo, tha ti kjerën me lunë qëtu. Tha, më pashtë me këmë në thirë, tha me morë, mirë, tha, më s'pashtë, tha, shkën e s'ka janë që atje. Tha, lejen, tha, ta morëm. Tha, shmove bile lejen, adin, tha, se më dhynë, të të me dollë. Jo, tha, shko, nuk o shonë, tha, 6 mujë lejen. Edhe në dilësha një legale. Dilësha me kërë që është një legale, apet. A narati ishe? Edhe një 12 ditë, se i këshisha ta një datën, kur ka me marrë lejen në stafë. Një 12 ditë, bili tash e kanë legalizu, se aty u ko një legale, mu këthy një gjysëm rrafë. Edhe, po këthejnë, anë, po se këmë popëlit, nuk e dipë që se këmë, ja, ju më konë të knu, nëjë se në kërë, zako një të knaj. Edhe, u këtheva, këkë para policit, të në këkë zëtë. Tha lejen, thash, te jo e kam. E një unë i pe juve. Tha qështë të nga, thash, lojnë, rimor, thash, po edhe një dëmë dhe ditë, thash, adhe në më bjenë dota, jo, thash, bjenë dhe dëmë dhe ditë, edhe një tre mujë, thash, mas tre mujë, thash, ta një mërë, mo, për thash, monit, thash, mo, ma shtyti edhe tre mujë,